Kuvendi i Lulzim Pashës vendosi gjërat. Edhe njërë? I vendosi gjërat. I vendosi gjërat? Po. Nuk ishte përgatitur PD-ja e Berishës që Lulzim Pashës do bënte kongres. Aq më tepër që do deklaronte 4200 persona. Ka një imazh të një grupi 5004 deklaroi Bashë. 5004 që i deklaroi që tha kjo është lista. Ka një ide të përgjithshme që shumica është me Berishën. Kuvendi Bashës vërtetoi si ishte shumica me Berishën. Mitingu i Berishës vërtetoi si ishte shumica me Berishën. Po çfarë është me Berishën? Po referendumi? Çfarë është me Berishën? Ju kam thënë që në fillim që duhet ta kuptoni se nuk e njihni akoma PD-n. PD-ja themelin e vet organizative ka një strukturë paramilitare të organizuar dhe strukturuar mjaft mirë në dorë Berishës. Çka do të thotë? Grupi i fuqishëm, ekzekutiv i Partisë Demokratike që në dukje përbën shumicën, është me Berishën. A mund të jemi emrat kësaj strukture paramilitare? Pjesa tjetër nuk është me Berishën. Çfarë ndodhi? Atë ditë Berisha kuptoi që përfundimisht nuk jam mirë të dot Bashës në mënyrë ligjore partinë. Pse? Sepse 3 ditë përpara përfaqësues të kuvendit ditën e datën 18 ditor. 18. E kuptoi që nuk jam mirë të dot më. Pse? 3 ditë përpara grupi Berishës shpuri në gjykat statutin dhe shpuri gjithë dokumentacionin për të dokumentuar, duke menduar që Basha nuk do të realizonte, do të atë kuvend Basha realizoi. Çka do të thotë, u përfaqësua si një subjekt politik jashtëzakonisht i organizuar. Nga ky moment, gjithë skema e Berishës për të marrë Bashës edhe në ligjore dështoi sepse do të jenë të dy praktikisht në gjyq. Çështja është që të dy partitë. Ky është problemi, Zana, që sa herë nuk është vetëm formalizim. Nuk është fare problemi. Dhe kjo është një demagogji që bën të dy grupime nga një pjesë e njerëzve në disa media. Të dy grupimet, ja, ta mbaroj edhe të dy grupimet në kuvendet e tyre nuk binën askënd që kishin shumicën, të dy. Dhe të dy e dini se kishin shumicën dhe të dy deklaruan që kishin shumicën. Dhe në qoftë se këto të dy palët do të vënë në gjyq sot, kush e njeh procedurën ligjore, asnjëri prej tyre nuk është i aftë të vërtetojë shumicën, sepse nuk ta e vërtetoi ne si qytetar një herë. Të gjithë të dy palët thani kemi, çka do të thotë? Si zgjidhet pra, me gjyq nuk zgjidhet. Ja ta them pra, pikërisht këtë. Këtë do të them. Jo, më po do të zgjidhet delegacia në marrë me kartë. Të dy palët dhe Berisha kuptoi mjaft mirë përfundimisht që edhe në gjyq nuk zgjidhet. Atëherë si? Atëherë ka një rrugë që është rrugë revolucionare që Berisha e ka të kotë ta bëjë, që është më tepër. Është më tepër. Pse e bën tani Berisha? Ka mobilizuar një strukturë të tërë me idenë që do ta mirë të PD-n. Përfundimisht kjo strukturë nuk ka për të finalizuar gjë. Por kjo strukturë do të mbajtë gjallë. Kjo strukturë do të ketë besimin të Berishës sepse nuk pranoi dështimin e Berishës. Dhe kjo strukturë do bëj të ashtu qutë televizje deri demonstrative, po deri, por janë kotë. Zgjidhja e vetme në këtë rast është ajo për cilën kjo lëvizje ka nisur. Që në fillim kur kam folur kam thënë, kjo lëvizje ka pat një synim zotërinj. Nuk ka patur synim që mendojnë që të gjithë të përçaj PD-n, por të prodhoi dy flukse në Parti Demokratike dhe të prodhoi dy parti dhe praktikisht ju do shihni dy parti, partia e Lulzim Bashës dhe partia e Sari Berishës. Praktikisht në të gjitha planet njëra parti ka bërë komitetin e vetë qendror që e quan nismëtar, tjetra ka bërë biron politike që e ka të lishme, dhe që të dyja praktikisht janë prodhuar dy struktura. Çështja është që njëra ka pronat e partisë, kush do të trashëgojë? Tjetra nuk ka prona. Do bëhet një presion që në këtë dhomën majtas do ri Basha, në dhomën djathtas ku është futur Berisha do ri Berisha.